24 orë kanë paraqitur në mënyrë shumë realiste situatën dhe sidomos gazetarët e terrenit që ditë e natë në mes të vështirësive të shumta na kanë dhënë situatën reale ashtu siç ishte në terren. Unë dy prej tyre të paktën që i kam ende në mendje ai i Vlorës në Novosel që ishte i futur deri në mes të deri këtu. Por më rastisi që po shifja në një kanal ishte një gazetar i cili ipi në Gomone dhe donte të shkonte në fshatin Ferra sepse i kishin thënë që atje ishte gjendja katastrofike. Dhe duke vajtur me Gomone atje, mirë që nuk e mori rrjedha e lumit, rrjedha e tërbuar, se do ta kishte marrë me vete dhe kush e di ku do kishte përfunduar. Pra realisht unë mund të them që ato janë heronjtë vërtet që kanë pasqyruar me vërtetësi situatën shumë të rënduar. Olta na tha që dhe unë e përgëzoj që ka qenë dhe unë natyrore dhe përgjegjësisë. Ku janë? Po, kush?